Kufizimet e plota të udhëtimeve nuk do të parandalojnë për hapjen e variantit të rritë të koronavirusit Omicron, ka thënë organizata botërore e shëndetësisë, njoftimi i cili vjen në kohën kur 10 shtete kanë bllokuar udhëtimet nga vendet e Afrikës së Jugut. OBSH ka thënë se në vend të ndalesave shtetet duhet të praktikojnë masa të bazuara në të dhëna dhe rrezikshmëri, duke përfshirë testimin e pasagjerëve dhe masa të karantinës, të cilat mund të zvoglojnë importimin dhe eksportimin e variantit Omicron. Kufizimet e plota nga Afrika e Jugut ndoshkojnë pa drejtësisht këtë vend, me arsyeën e vetme se është treguar transparent për urgjencën e variantit të ri, në nënvizoi OBSH. Rasti i parë me këtë virus është raportuar në Afrikën e Jugut një javë më parë dhe prej atëherë ajo është identifikuar në të paktën 20 vende. Rreth 56 shteta janë duke zbatuar kufizime në udhëtime me qëllim të parandalimit të përhapjes së variantit Omicron, ka thënë OBSH.